legendë, cila është një pjesë e Enedës që ne nuk e njohim? Mendoj që lidhur me këtë temë un kam shumë për të folur. Edhe në moshën jo, në një farë moshe dhe shumë e vështirë që ti mos shikosh disa cilësi tek një tjetër. Domethënë kur je i ri ti rrëmbesh, bën shumë shok, bën e tjerë. Kur vjen kjo moshë aty, patjetër që do të rriqesh nga disa virtyte që rrallë njerëz i kanë. Eneda është e drejtë. Eneda është një njerëz shumë i çiltër dhe i pastër. Është një nga njerëzit më punëtor që unë njoh. Mbi të gjitha, është një njerëz që ka shumë dashuri brenda, edhe këtë nuk më jep vetëm mua, po e jep të gjithëve dhe e për së vërteti, pra jo as për rrjetet sociale, as për e bën, do rri me pastrusen, me kamarierin 10 minuta duke biseduar, duke dëgjuar hallet, duke qeshur me të, duke bërë humor, duke bërë, është njëri që emeton shumë energji nga, po mbi të gjitha unë, për saj, për metodikës, për mënyrës, po gjithashtu është dhe një prind i shkëlqyer, unë kam mësuar shumë vetë. Edhe kjo është e bukur që të rish me një njerëz që të bën që të rritesh, të mësosh, të përfitosh, të ecni bashkë, të bëni diçka. Më të mirë, pse jeta në fundit një mësim është. Po normal, po normal. Eneda, kam pa fund për të folë për këtë, mos më nuk është... Eneda, do më dhe, po që ta gjenë, do i dim ne, do më dhe, të e them dhe unë e thonë dhe të tjerë. Po njerëzit... Në gjë që të dim dhe më bërë, do i dim ne. Të se kena punu me Enedën, e dim shumë mirë. Të e dim në edhe. Që jam një... Qa të gjithë, ti themu në ato që... Ti themu në ato që dive... Jo, ti themu në ato që dive të muna. Me largë i largë, që... As fare. Janë të mjetë ato. Kur i keni thënë një tjetër jo për herë të fundit? Për qarë? Ne nuk i themi njëri tjetër jo. Ama... Shumë rallë. Shumë rallë. Shumë rallë më të këtë ndodhë, ajsa se mbaj mëndë. Po për mos me thënë kategorikisht, ja erdi gjinë. Kusë është? Ja, nga smojën e një edhe. Nuk mbaj mëndë. Mirë, po pse, ose kërkojmë një shpjegim më shumë. Pasaj, gjithmonë... Mas i debati, kështë i mërë zakonisht fajtë për Sipër? Apo, të rikë që të gjendë? Jemi korrekt, jemi korrekt. Varet kush ka përtitur më shumë. Në gjithse, kjo nuk është... Nuk e kemi zakon.